Urdhëruan arrestimin e 44 personave në operacionin e koduar Volvo 4, mes tyre dhe dy deputetëve socialistë Arben Çuko dhe Arben Doka dhe pjesëtar të abyleve në Shijak, merrën në ruajtje prokurorët Vladimir Mara, Dritan Prenqi dhe gjyqtari Bib Dreca. Report Televizion ka mundur të siguroj pamje teksa gjyqtarin Dreca në një orar pushimi, teksa la ambientet e gjykatës shoqërohet nga një trupëroi repartit special të policisë së shtetit që ruajnë personalitete publike mes tyre dhe gjyqtar dhe prokuror apo zyrtar të kërcënuar. E kontaktuar nga Report Televizion, zyra e prokurorisë së krimeve të rënda sqaroi se kjo masë është marrë për disa ditësh me vendim të komisionit të ruajtjes fizike të gjyqtarëve dhe prokurorëve, por nuk sqaroi nëse ka një kërcënim konkret. Si prokurori Prenqi, ashtu dhe prokurori Mara dhe gjyqtari Dreca nuk kanë patur mbrojtje më parë si në rastin e këtyre pamjeve që shihni. Ajo që mbetet e paqartë është se cili ka kërcënuar togat e zeza dhe nëse lidhet ky kërcënim me dosjen Volvo 4, ku zbulua laboratori i urinës në Kukës dhe në pranga ran numri i madh personash. Ndërkohë Report Televizion ka mësuar se të arrestuarit e Volvo 4 kanë akimuar arrestin në gjykatën e apelit dhe gjyqtarët Dhimitër Lara, Idris Mulkurti dhe Sokol Binaj dhe në datë 13 nëntor pritet të merret vendimi nëse do të qëndrojnë në qeli apo do të lirojnë mes tyre dhe dysh deputetët Çuko dhe Ndoka si dhe pjesëtarët e grupit Avdyli nga Shijaku.